Quhet Hafiz Ali Podgorica dhe është krenaria e qytetit për faktin se është kryebashkiaku i parë i Durrësit në fillim të shekullit të 20, me një herë pas përfundimit të sundimit otoman të Shqipërisë. Por në shtatorin e tij të gjendur vetëm 20 metra larg bashkisë, mungojnë numrat dhe germat. Teksa në sheshin Liria, hidhen miliona euro, askush nuk kujtohet për një nga baballarët e Durrësit të sotëm. Hafiz Ali Podgorica ka qenë kryebashkiaku i parë i Durrësit. Ai u bë qytetari i parë i Durrësit vetëm 2 ditë përpara pavarësisë së Shqipërisë. Shtatorja e tij e derdhur në bronz pozicionohet në një shesh antik, ngjitur me të cilin ndodhet edhe një mur i periudhës mesjetare. Ati i dedikohet ngritja e flamurit në mes të Durrësit më 26 nëntor të vitit të largët 1912. Por pavarësisht këtyre atributeve, profeti i pavarësisë së Shqipërisë ka mbetur i harruar, pa emër, pa mbiemër dhe pa datë lindjeje apo vdekjeje. Meqense në shtatore mungojnë këto të dhëna, i bëjmë dije opinionit publik se Hafiz Ali Podgorica, shqiptar nga Mali i Zi, ishte një klerik i lartë i besimit musliman, i shquar për veprimtarinë e tij patriotike. Ai lindi në vitin 1855 në Podgoricë nga një familje e madhe patriotësh shqiptar dhe u nda nga jeta në vitin 1929. Kostoja e riparimit të këtyre germave dhe numrave prej bronzi nuk mund të jetë më e lartë se 1000 lekë të reja. Por atë që e vret më shumë qytetarinë e Durrësit është mungesa e dëshirës nga ana e bashkisë. Kjo e fundit tashmë e lyer me një bojë të çuditshme. Duket se nuk ka kohë për të tilla rregullime, pasi po merret me punë më të mëdha.